Për çdo hero, ekziston një tregim I parë. Një përvojë që I bëri këta që janë sot. Për një gjeneratë re eksploruesish, pionier dhe inovator, keni mundësinë për të marrë një edukim të motivuar. Një vit bursë akademike për 100 studentët nga Fondacioni Golden Eagle. Ky projekt mbështetet nga Frutext, duke ndarë 5 lek për secilën pjesë të shitur Golden Eagle. Për më shumë informata, vizito goldeneagle.viz.ks.com. Edukimi është e ardhmja.